10 ditë më parë, banorët e zonës pranë vend depozitimit të 2100 ton mbetjeve të rrezikshme në Durrës, protestuan kundër pranisë së tyre afër banesave dhe kullotave. Që prej mbërritjes së mbetjeve në Porto Romano, as banorët e zonës dhe as opinioni publik nuk ka ende informacion se çfarë po ndodh me mbetjet. Ndërkaq antarët e Këshillit Bashkiak të Durrësit kanë kërkuar transparencë nga prokuroria, monitorim të situatës dhe marrjen e kampionëve të cilët duhen analizuar në laborator të pavarur. Antari demokrat i Këshillit Bashkiak në Durrës, Joni Mysketa, shpreh se dyshimet janë të shtuara për përmbajtjen e tyre dhe se mosmarrja e një përgjigje lidhur me to përfshin edhe instancat shtetërore. Ai shton se në Shqipëri nuk ka laborator dhe kjo është një çështje shqetësuese. Nga hulumtimet që kemi bërë që as në Shqipëri nuk ka laborator të tillë dhe kjo është një çështje goxha shqetësuese. Pse them shqetësuese? Sepse kjo mospasja e pajisjeve ose efikasiteti laboratorëve për të monitoruar dhe kontrolluar dhe për të darë me një përgjigje eksakte në lidhje me përmbajtjen toksike ose jo të këtyre mbetjeve, pas 4 muajsh jehone mediatike dhe ndërkombëtare që është bërë, siç e përmendët edhe ju, nga organizata e Bazelit, në lidhje me përmbajtjen e këtyre mbetjeve në këto kontenier, më çon në përmend një neglizhencë totale, një papërgjegjshmëri, pasi koha ka qenë mjaftueshme që edhe nëse nuk do kishte laborator të tillë, mund të kërkojë ndihmë nga vendet partner, nga organizata të ndryshme. Sipas tij, deri në këtë moment nga ana e institucioneve ka një heshtje totale dhe një mungesë të theksuar transparence. Transport të tilla dhe veprimtarit të tilla ilegale nuk mund të kryen nga biznesi pa qenë orta kri ose pa qenë të konkorduar me instancat shtetërore të cilat janë përgjegjëse, siç e thashë më parë, për kontrollin, monitorimin dhe ruajtjen dhe mbrojtjen e jetës së qytetarëve, gjithashtu edhe të mjedisit. Mysketa bëri të ditur se kanë bërë kërkesë që të jenë prezent në kohën kur do të merren materialet për analizë, në mënyrë që të merren mostrat dhe të shikohen në disa laborator.